anë kanë djehon malësia, në këtë pashkë gëzon qiftelia, me 31 marsit, në 7 sahati, komuna Shëmpalit Vikati. Në fest bekume, plot surpriza, po knojnë bilbilat në përmriza, bab e birë, motor e vla, gjithë malësia këcen me ta, e knon tok me Nik Prelat, Nikodën, Albinin e në motrën Lena, Rinia, mes lulesh, lyp dashni, zemrat rahin, pleqe fmi, e tok me ta në një orkester, me Nik Cub e Anton Ulen mjeshtër, Kanga e Valja vendin des, Marian Micakaj e Gjoni Opa, o shtin si cemi në përkodra, Bjeri Tupanit, o Arsit Ceka, e zgjoj zanat në përbjeshka, edhe Rinia Vales, letja marin, se perit bukurin stafalin. Ndaj për pashk, mos haroni, bleni biletat më par, tek aq Gjoni, 50 dolar, ashtë një tiket, për pije e vale, paguni vetë.